Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi ka planuar një tjetër skandal për sa i përket forcave ajrore në Shqipëri. Një prej helikopterëve nisi drejt Italisë për kontroll dhe mirëmbajtje, ka mbetur në një magazin në Itali. Shkak është bërë mosmarrveshja me kompaninë me të cilën është firmosur kontrata e shërbimet. Nuk performoi dhe ne jemi në një proces të ndërprerjes së kontratës me palën italiane. Kemi filluar komunikimet paralel me përfundimin e kontratës, me prishjen e kontratës, me agjensin e NATO-s të prokurimeve, kemi rënë dakord dhe tashme kemi filluar bashkëpunimin, sa po helikopterit të çlirohet nga kontrata në Itali, do të dërgohet me njerë pran agjensis kombëtare të prokurime, agjensis mbrojtjes të prokurimeve të NATO-s, për të krye shërbimet nga le temi rjeti i tyre. Deklaratën ministri e ka dhënë më njëherë pas mbledhjes së qeverisë, ku miratuar kredia për 30 milionë eurosh me Italinë, e cila do të përdoret për emergjenca civile dhe për shuarjen e zjarreve. Kohet blerja e automjeteve zjarfikës dhe automjeteve të tjera të nevojshme për to, si dhe gjithë logjistika për pajisje për përmbytjet, aksidentet rrugore dhe kërkim shpëtimin në përgjithësi. Gjithashtu pjesë e kësaj kredie është parashikuar tjetër dhe blerja e dy mjeteve ajrore specifike për luftën kundër zjarreve. Tre vite pas tërmetit ku në Shqipëri humbën jetën 51 persona, Shqipëria do të nisë edhe trajnimet e kërkim shpëtimit, ndërsa edhe njëherë është theksuar se kosto e mirëmbajtjes së helikopterëve në Shqipëri është tejet e lartë.